Edhe pse me një buxhet shumë më të vogël se Ohri dhe Shkupi, tetova vitin e kaluar tregoi se mund të organizojë evente të mëdha kulturore edhe pa përkrahje nga buxheti qendror, kështu ka theksuar kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi, e pyetur lidhur me financimin e evenimenteve kulturore për Tetovën. Kryetaria Arifi madje ka theksuar se buxhetet simbolike edhe nuk i duhen sepse është dëshmuar se mund të organizohen ngjarje kulturore të mëdha me mjete vetanake. Me buxhetet ne jemi absolutisht, kam thënë edhe më herët që jemi jo të pakënaqur, po buxhete simbolike kam thënë që ne edhe nuk na duan, për shkak se fuqia me të cilën ne kemi treguar për krasit ton kanë dëshmuar se ne mund të bëjmë verat kulturore ashtu siç i bëjmë edhe vet, dhe në të njëjtën kohë niveli artistik i tyre është gati se i barabart me festivale tradicionale si Vera e Ohrit dhe Vera e Shkupit, të cilat marrin shumë amaramense nga pushteti qendror dhe kërkoj edhe një herë që të balansohet kjo në vitet apo në kohët në vijim. Edhe për skaj kësaj, qyteti i Tetovës edhe këtë vit do të ketë një agjendë të ngjeshur kulturore. E njëjta do të fillojë më 20 korrik, ndërsa agjenda pritet të zbardhet këtyre ditëve. Mendoj që do t'ju informojmë sa të përfundoi kjo agjend, e cila përfundon me ditën e dytë të bajramit me koncertin me muzikë spirituale. Me njëherë të hënën, do me thënë me 20, do të filloj edhe vera kulturore, agjendën e saj do t'ju informojmë këto ditë që vinë. Ndryshe, më 20 korrik do të filloj vera kulturore tetovare, ku pritet që të ngërthehen njësër aktivitetesh dhe ngjarjesh kulturore në Tetov. Ndryshe, për qytetet Shkup dhe Ohër, Ministria e Kulturës ndan mjete për evenimentet kulturore, ndërsa që nga koha kur ka filluar të mbahet ky eveniment, asnjëherë nuk është përkrahur nga pushteti qendror, gjithsesi Ministria e Kulturës.